4 persona të pa identifikuar kanë qelluar mbrëmjen e djeshme me breshëri automatiku post blokun e policisë në fshatin e Lazaratit. Mësohet se agresorët u dhëtonin me një foristrat të cilën e shikonin në foto dhe nuk janë përgjigjur thirrjes së policisë për të ndaluar, teksa janë larguar me shpejtësi. Pasi policia është vënë në ndjekje të tyre, personat me foristrat kanë qelluar në drejtim të policisë, por fatmirësisht nuk janë shënuar të lënduar. Më pas autorët kanë braktisur mjetin që rezultohet të ishte me targa false si dhe armët. Dhe janë larguar në këmbë në drejtim të paditur. Duke marrë shkas nga kjo, mësohet se 5 grupe të forcave speciale dhe RNA të ardhur nga Tirana, së bashku me efektiv të policisë së Gjirokastrës, kanë zbarkuar në Lazarat, ndërsa po kryhet kontrolli imtësishëm i të gjithë territorit të fshatit për të identifikuar dhe gjetur autorët e kësaj ngjarjeje. Në Gjirokastër kanë mbërritur dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Artan Didi, i shoqëruar nga drejtues të lartë të policisë. Didi gjatë fjalës së tij ka pohuar se policia i ka dhënë rëndësinë e duhur këtij incidenti dhe për të treguar se policia është në krye të detyrës. Ndërsa i pyetur nëse në Lazarat ka parcela të reja me ashash, Didi e ka mohuar diçka të tillë. Nuk e shikoj për momentin një risk të tillë, por gjithsesi ne jemi të vëmendshëm. Pasi jemi edhe në periudhën ku mund filloj kultivimi, ndërkohë ne jemi duke përgatitur planin e veprimit për masat që do marim kundër kultivimit bimve narkotike, që presim së shpejti madje që në javën që vjen të filloj dhe të vjet në zbatim këtë plan. Në Lazarat për 9 muaj zhvepron dhe një post policie e cila merë për si për mbarvajtje në rendit dhe qëtsisë.